Ekzekutimi 45 vjeçarit të Lulzim Heqimi pas ditën e djeshme në qytetin e Fierit të dyshohet të jetë kryer nga vrasës me pagesë. Ky është rezultati paraprakje e hetimit të nisur nga policia e Fierit për ngjarjen e rëndë dhe është arritur në këtë konkluzion, duke u nisur nga dinamika e ngjarjes. Ky fakt bazohet në rrethanat e ngjarjes pasi autori ka qenë ulur në lokal fare pranë viktimës dhe ky i fundit nuk e ka njohur atë. Mendohet se vrasja ka qenë organizuar mirë dhe porositur. Ndërkohë policia vijon kontrollet në zonën e Fierit ku ka shoqëruar disa persona dhe ka realizuar marrje në pyetje të tyre pasi këto dëshmi mund të hedhin dritë për zbardhjen e mëtejshme të ngjarjes. 45 vjeçari rezulton të ketë qenë dënuar për trafik ndërkombëtar droge. Ai ishte baba i dy fëmijëve i sapo dal nga burgu dhe antari një prej familjeve më të njohura dhe të përfolura të qytetit të Fierit. Ngjarja rëndë ka ndodhur rreth orës 19:20 minuta ditën e ndjeshme në lagjen Liri në një lokal Euroloto rreth 100 metra nga apartamenti ku jetonte viktima. Sipas dëshmimtarëve në vend ngjarje mësohet se Heqimi ka qenë i vetëm duke pirë kafe, ndërsa vrasësi kishte shkuar në lokal përpara tij dhe po e priste. Në momentet e para që viktima është ulur, vrasësi e ka goditur me plumb pas koke. Autori më pas është larguar duke hipur në një automjet që është larguar me shpejtësi. Policia thasë është duke hetuar për kapjen e autorëve, por duket se pistat janë të shumta pasi në 20 vitet e fundit familja Heqimi ka akumuluar një numër të madh rivalësh për shkak të hasmërive.